Në një mëngjes vjeshtë të vitit 1976, në një shtëpi zyrtare të Tiranës, një grua e moshuar mbushte me duar të ngadalta një valishe të vjetër. Ato duar kishin gatuar 40 vjet radazi për të njëjtin burr, kishin larë dyshemete së njëjtës shtëpi, kishin rritur të njëjtin fëmijë. Tani palosnin disa rroba të thjeshta, sikur po përgatitej një udhëtim i zakonshëm drejt fshatit, por nuk ishte udhëtim, ishte dëbim. Grua si thanë të mos merrte shumë gjëra me vete, se atje ku po shkonte, nuk do t'i duhej veshja e qytetit. I thanë të merrte të birin, i thanë të harroi emrin që kishte mbajtur deri atëherë si bashkëshorte e njeriut më të dukshëm në vend, sepse ai emër, nga ai mëngjes së tutje, nuk do t'i silte më asnjë mbrojtje. Emri i saj ishte Haqire. Burri me të cilin ishte martuar 40 vjet më parë, mbante në atë kohë titullin më të lartë formal që mund të mbante një njeri i gjallë në Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë, kryetari i presidiumit të Kuvendit Popullor, domethënë kreu zyrtar i shtetit shqiptar. Fytyra e tij dukej në çdo gazetë zyrtare të vendit, buzëqeshja e tij e ftohtë dhe e matur shfaqej pranë delegacioneve të huaja, firma e tij mbilte ligje, dekrete, marrëveshje ndërkombëtare. Emri i tij ishte Hashil Leshi. Dhe urdhri sipas dëshmive që kanë dalë më vonë nga studiues gazetare ish zyrtar të asaj kohe, sipas të cilit gruaja e tij po e mbylte atë valishe në atë mëngjes të largët, nuk erdhi nga një polic anonim, i largët as në një byro pa emër e pushtetit qendror. Erdhi, thon ata, prej vetë tij. Ja pra pjetja që na ndjek që në sekondën e parë të kësaj historie dhe që s'na lëshon deri në fund. Si mundi njeriu që përfaqësonte formalisht shtetin shqiptar përpara botës, njeriu që uronte fëmijët e vendit në ditët e festave, njeriu që priste ambasador e nënshkruante letra kredenciale, si mundi ky njeri të vendos ose të pranoj të vendoset dëbimi i gruas së tij pas 40 vitesh martesë? A ishte frikë? A ishte llogaritje e ftohtë? A ishte dëshirë për t'u pastruar publikisht nga një lidhje familjare që ishte bërë e rrezikshme? Apo ishte diçka edhe më e errët, një lloj nënshtrimi total ndaj sistemit, aq total sa të mos linte më vend as për familjen më të ngushtë. Për ta kuptuar peshën e vërtetë të kësaj skene, duhet të kthehemi shumë kohë pas, në një botë krejt tjetër, në malet e thepisura të Dibrës, aty ku lindi ky njeri që do të bëhej më vonë kreu i heshtur i një shteti të mbullur pasteli me gjemba ideologjik. Sepse historia e Haqil Leshit nuk fillon me pushtetin, fion me luftën, me besnikërinë e treguar në male, me një rrugë ngjitjeje që dukej thuajse e pashkelqme nga jashtë, e cila megjithatë, ku shikohet nga brenda, zbulon një çmim njerëzor që rrallë kush ka guxuar ta shqyrtojë deri në fund. Ndërkohë familja në të cilën ai u martua, familja Jegeni, kishte një histori krejt e vetën, një histori krenarje e vuajtjeje që shkonte shumë më thellë se sa mund ta tregonte një grua duke mbushur një valishe në një mëngjes vjeshte. Ishte një familje me traditë kombëtare të hershme, e njohur në Dibër që në kohën e lidhjes së Prizrenit, familje që kishte dhënë njerëz për çështjen kombëtare shqiptare shumë para se komunizmi të vinte fare në skenë. E pikërisht kjo traditë, kjo krenarje e vjetër, do të bëjë më vonë vula e dënimit të saj në sytë e regjimit të ri. Sepse në atë sistem që u ndërtua pas luftës së dytë botërore, çdo emër me peshë të vjetër, çdo familje me rrënjë të thella e të pavarura nga partia, u shndërrua herët avonë në objekt dyshimi. Kështu që kur themi se Haqil Leshi u martua me një Jegeni, themi njëkohësisht se u lidh me një prej familjeve që regjimi do ta shihte me kalimin e viteve si armiqësore për nga origjina e vet shoqërore, edhe pse asnjë prej pjesëtarëve të saj nuk kishte ngritur kur armë kundër pushtetit të ri. Mjaftonte historia, mjaftonte emri, mjaftonte kujtesa e asaj që kishte qenë kjo familje, përpara se Shqipëria të mbyllej pas asaj perdeje të hekurt që vetë udhëheqësit e vendit e quajtën mburoj kundër armiqve të jashtëm e të brendshëm. Dy prej burrave të kësaj familjeje, Gafur Jegeni dhe Miftar Jegeni, ishin njerëz me arsim të lartë, të diplomuar në Itali, oficer të ushtrisë kombëtare që kishin luftuar më 7 prill të vitit 1939 kundër pushtimit fashist, njëri në Vlorë e tjetri në Durrës. Pas lufte, kur Shqipëria kaloi tërësisht në kontrollin e Partisë Komuniste, ata u tërhoqën në jetë private. Nuk djeshën të shërbenin në regjimin e ri, por as nuk u organizuan kundër tij. Zgjodhen heshtjen, zgjodhen largimin nga skena publike, në shpresë se kështu do të mbeteshin të paprekur. Por heshtja nuk mjaftoi kurrë në atë sistem.
Në vitin 1951, në kuadrin e një valë të re shtypjeje që përdori si pretekst një ngjarje të errët të lidhur me ambasadën sovjetike në Tiranë, ata dy u arrestuan bashkë me 22 intelektual të tjerë dhe u pushkatuan pa gjyq. Trupat e tyre u varosën natën të lidhur me tel gjembor në një grop të përbashkët pranë urës që njihej si ura e Beshirit, pa varr, pa gur, pa emër. Kjo ishte familja e gruas së Haxhi Leshit. Kjo ishte gjaku në të cilin ai kishte hyrë kur u martua me Haxhiren. Dhe megjithatë, vetëm 2 vjet pas atij masakri të heshtur në vitin 1953, po ky njeri, dhëndri një familje sapo të zhdukur nga plumbat e regjimit, u ngjit në majën më të lartë formale të po atij shteti. U bë kryetari i presidiumit të Kuvendit Popullor. U bë, në letër, njeriu i tretë më i fuqishëm i Shqipërisë, pas sekretarit të parë Enver Hoxha dhe kryeministrit Mehmet Shehu. Si mund të ndodhte kjo? Si mund të ngjitej dikush në majë të pushtetit pikëherë kur familja e tij e afërt sapo ishte zhdukur nga po ai pushtet? Përgjigjja e parë, ajo më e thjeshtë, do të ishte se Leshi kishte ndërtuar rrugën e vet krejt të pavarur nga martesa, se meritat e tij si komandant partizan gjatë luftës ishin aq të mëdha sa e mbronin nga çdo dyshim që mund të vinte nga ana e gruas. Por historitë e vërteta rrallë janë kaq të thjeshta. Ka dëshmi, të mbledhura më vonë nga studiues të periudhës komuniste, që sugjerojnë diçka tjetër, se çmimi i asaj ngjitjeje, çmimi i asaj mbijetese të gjatë të pashqetësuar në majën e pushtetit, nuk u pagua vetëm me merita lufte. U pagua edhe me heshtje. U pagua me largjim graduale nga çdo lidhje që mund ta rrezikonte. U pagua se s'do ta shohim deri edhe me vetë familjen, sepse historia jonë sot nuk është historia e njërit prej atyre që u ekzekutuan në ato 10 vjeçar të errët. As nuk është thjesht historia e njërit prej atyre që mbetën gjallë duke qëndruar në heshtje lag vëmendjes. Është historia e një njeriu që qëndroi 30 vjet në majë të pushtetit formal, duke qenë njëkohësisht viktime e mundshme dhe instrument i mundshëm i atij sistemi që shkatërroi vetë familjen e tij. Është historia e një burri që dukej nga jashtë si shembulli i qëndrueshmërisë shqiptare, dhe që nga brënda mbante barën e një zgjedhjeje që askush nuk e di me siguri nëse e bëri vet apo ju imponua, zgjedhjen mes dashurisë familjare dhe mbijetesës personale. Le ta ndjekim pra këtë histori nga fillimi. Le të kthehemi te malet e Dibrës, te lufta, te ngjitja ngadalë drejt majës së shtetit dhe le të kuptojmë hap pas hapi si u formua ky njeri që 40 vjet më vonë do të lejonte apo edhe do të kërkonte dëbimin e gruas së tij drejt një fshati të haruar në rrethinat e Elbasanit. Sepse vetëm duke njohur rrugën e tij të gjatë drejt pushtetit, mund të kuptojmë peshën reale të asaj vendimi të fundit, atij vendimi që do të mbetej si njolla më e errët e biografisë së tij, edhe pse zyrtarisht kur nuk u shkrua, askund në shkronja të mëdha, edhe pse për vite të tëra u fsheh pas heshtjes së njëjtë që kishte mbrojtur gjithë karrierën e tij politike. Kjo është historia e njeriu që mbeti gjithmonë në pozicionin e tretë të pushtetit shqiptar. Kur i pari, kur krejtësisht i padukshëm, gjithmonë aty, me qendër të fotografive zyrtare, në krah të Enver Hoxhës, duke buzëqeshur me atë qetësi që tregonte sipas disave force maturi e sipas të tjerëve thjesht mësimin e vështirë të mbijetesës në një botë ku çdo lidhje njerëzore mund të bëhej në çdo qast kurthi që të rrëzon. Le ta fillojmë pra atje ku fillon çdo histori shqiptare e atij shekulli të stuishëm, në një shtëpi të thjesht malore, në një kohë kur asnjë nga personazhet tan ende nuk e dinte se çfarë do t'u rezervonte ardhmja, as lavdin, as tragjedin, as pushtetin, as dhimbjen që do të vinte bashkë me të. Por përpara se të kthehemi te fillimi, le të qëndrojmë edhe pak qaste në atë mëngjes vjeshtë të vitit 1976, sepse hollësitë e vogla të asaj skene, ashtu siç i kanë rindërtuar më vonë studiuesit e periudhës komuniste, nga dëshmi të mbledhura pranë të afërmve e pranë ish zyrtarëve që njihnin familjen, na tregojnë diçka thelbësore për natyrën e vetë sistemit që e prodhoi këtë dramë. Nuk erdhi asnjë njoftim zyrtar me shkrim drejtuar publikisht familjes. Nuk pati asnjë proces gjyqësor, asnjë akuzë të hapur, asnjë mundësi për t'u mbrojtur. Ekzistonte thjesht një vendim, i marrë diku brenda korridoreve të pushtetit, dhe ai vendim zbritej poshtë nëpërmjet kanaleve të heshtura të administratës shtetërore, derisa mbërrinte të dera e shtëpisë në formën e një urdhri të thjeshtë e të pakundërshtueshëm. Të mblidhen sendet, të lihet shtëpia, të niset udhëtimi drejt fshatit të caktuar. Ky lloj procedure ishte tashmë i njohur mirë për shumë familje shqiptare të asaj kohe, sepse internimi si formë dëshkimi kolektiv, pa gjyqje, pa afat të përcaktuar qartë, ishte bërë prej kohësh pjesë e rutinës shtetërore.
Ajo që e bën të këtë rast të veçantë, atë që e ka mbajtur gjallë në kujtesën e studiuesve deri sot, nuk ishte vetë mekanizmi i internimit i cili prekte mijëra familje shqiptare gjatë gjithë periudhës komuniste, por identiteti i njeriu që qëndronte sipas dëshmive pas vendimit për këtë familje të veçantë. Sepse zakonisht ishin funksionar të panjohur të policisë së brendshme që merrnin këto vendime në emër të komiteteve të shtetit apo të parë vendor të partisë. Në këtë rast, sipas historianëve që kanë studiuar dokumentacionin dhe dëshmitë e kohës, fili vendimit çonte drejtet e kreu formal i vetë shtetit shqiptar. Kjo është arsyeja pse kjo histori meriton të tregohet me kujdesin më të madh, pa nxitim, pa përgjithësi më të lehta. Sepse ajo na detyron të rishikojmë krejt kuptimin që i japim zakonisht fjalës mbijetesë politike. Kur flasim për njerëz që mbijetuan pastrimet e regjimeve totalitare, mendojmë zakonisht për dinakëri, për fat, për aftësi diplomatike. Rrallë mendojmë për çmimin njerëzor konkret që ndoshta u desh të paguajë për atë mbijetesë, dhe rrallë e vëm veten në pozicionin e të pyeturit nëse ai çmim u pagua me vullnet apo në shtrëngim absolut. Ka diçka që e bën këtë histori edhe më të fortë se shumë të tjera të ngjashme që kanë dalë në dritë nga arkivat e Evropës lindor komuniste. Fakti që personazhi qendror i saj nuk ishte një funksionar i mesëm, i harruar shpejt nga historia, por vetë njeriu që për 29 vjet radazi mbajti titullin më të lartë formal të shtetit shqiptar. Njeriu që shtrëngoi duart e mbretërve, të presidentëve dhe të kryeministrave të huaj që vizituan Shqipërinë ato dekadat e izolimit. Njeriu pra që në sytë e botës së jashtme përfaqësonte vetë kombin shqiptar. Kur një njeri i tillë gjendet, sipas dëshmive historike, në qendër të një drame kaq të errët familjare, kuptimi i saj shkon shumë përtej një tragjedie personale të izoluar. Bëhet pasqyre vetë natyrës së sistemit që e ngriti atë njeri në atë pozicion dhe na detyron të pyesim se çfarë lloj njeriu ngjitej zakonisht drejt majës në një shtet të tillë dhe çfarë duhej të sakrifikonte për ta ruajtur atë vend gjatë gjithë atyre dekadave. Është gjithashtu e rëndësishme të kujtojmë se kjo nuk është një histori e shpikur, as një legjend populore ngritur pas vdekjes së personazhit kryesor për të errësuar kujtesën e tij. Është një histori e mbështetur mbi dëshmi konkrete të mbledhura nga studiues të njohur të periudhës komuniste shqiptare, të botuara në media të specializuara në kujtesën historike të asaj kohe, dëshmi që vijnë nga njerëz që njohën nga afër familjen Jegeni dhe që mbajtën në kujtesë ndonjëherë për dekada të tëra, para se të gjenin guximin apo mundësinë për ta treguar publikisht. Kjo hollësi rëndon edhe më shumë peshën morale të historisë, sepse na tregon se vetë vërteta e saj u desh të priste rënien e një regjimi të tërë, e më pas edhe kalimin e disa dekadave të tjera demokratike, para se të mund të thuhej hapur. Ndërsa ndjekim këtë histori hap pas hapi, duhet të mbajmë parasysh edhe një gjë, se personazhi ynë kryesor, Haçi Leshi, nuk u prezantua kur vetë si viktim e asaj që i ndodhi familjes së tij. Nuk kërkoi kur falje publike, nuk la asnjë shënim privat të zbuluar më vonë që të shpjegonte apo të pendonte vendimin. Kjo heqje totale, e mbajtur deri në vdekje, është ndoshta elementi më shqetësues i gjithë kësaj historie, sepse na privon nga çdo mundësi për ta dëgjuar versionin e tij, për ta kuptuar nga brenda atë çka e shtyu apo atë çka e detyroi drejt asaj zgjedhjeje. Na mbetet vetëm të rindërtojmë, nga jashtë, nga dëshmitë të tjerëve, nga konteksti historik i asaj kohe, sa më afër të jetë mundur, atë çfarë ndodhi vërtet dhe pse. Kjo mungesë e zërit të tij personal nuk duhet ngatëruar me mungesë historie. Përkundërzi, sa më shumë studiohet karriera e Haçi Leshit, aq më qartë shfaqet një tipar që e përshkoi gjithë jetën e tij publike. Aftësia për të mbetur i pranishëm kudo, në çdo fotografi zyrtare, në çdo delegacion, në çdo dekret, pa lënë asnjëherë gjurmë të një mendimi personal, të një deklarate spontane, të një çasti dobësie njerëzore që mund të përdorej më vonë kundër tij. Ky gjej vetkontroli i jashtëzakonshëm, i mbajtur për gati gjysmë shekulli, ishte ndoshta vetë sekreti i mbijetesës së tij politike. Por ai njëjti vetkontrol bëhet edhe qelësi për të kuptuar se si mundi, kur erdhi çasti, të heshte edhe përballë dëbimit të gruas së të djalit të tij, pa lënë as atëherë asnjë gjurmë të dukshme të një konflikti të brendshëm. Për shikuesin e sotëm, të rritur në një botë ku jeta private zakonisht mbetet e ndarë nga jeta publike e njeriut, mund të duket tuajse e pabesueshme që një burr të lejojë apo të kërkojë vetë shkatërrimin e familjes së tij thjesht për të ruajtur një post protokollar, sado të lartë qoftë ai.
Por pikërisht kjo pabesueshmëri e dukshme është ajo që e bën historinë e Haqileshit kaq të vlefshme për t'u treguar sot. Sepse na kujton me një forcë që asnjë libër historie i thatë nuk mund ta jap. Deri ku mund të shkojë presioni i një sistemi totalitar mbi jetën e njeriu të zakonshëm, madje edhe mbi jetën e atij që dukese qëndronte në majën më të lartë të atij sistemi. Haqilleshi lindi më 1 maj të vitit 1913 në një krahinë malore të Dibrës, në një kohë kur Shqipëria sapo ishte shpalur shteti pavarur dhe kufitë e saj ende nuk ishin vendosur përfundimisht, as në hartat e fuqive të mëdha, as në kokat e vetë banorëve që jetonin në ato male. Dibra e asaj kohë ishte një botë e ashpër, e varfër, ku jeta e njeriut vari nga toka, nga bagjetia dhe nga marrëdhëniet farefisnore, dhe ku emri Hashi, që ishte vend fëmijës, tregonte për një traditë familjare të lidhur me besimin fetar, me atë respekt të thellë ndaj së shenjtës që kishte shoqëruar breza të tërë malesorës shqiptar, musliman e të krishterë njësoj, shumë kohë përpara se ndonjë parti politike të vendoste rregulla të reja mbi shpirtin e njeriut. Vetë emri i tij, Hashi, meriton një moment vëmendjeje, sepse mban brenda vetes një pjesë të historisë shqiptare që më vonë do të përplasej frontalisht me rrugën politike që ai vetë do të ndiqte. Në traditën muslimane të Ballkanit, titulli Hashi u jepej burrave që kishin kryer, ose në rastin e emrave familjar, që trashëgonin nderin e një të afërmi që kishte kryer, pelegrinazhin e shenjtë në Mekë. Ishte një emër që mbante brenda vetes shekuj besimi, respekt fetar, lidhje shpirtërore me një traditë shumë më të vjetër se çdo parti politike. Kjo holësi bëhet edhe më domethënëse kur kujtojmë se pikërisht ai njeri që mbante këtë emër fetar do të bëjë më vonë për 29 vjet fytyra zyrtare e një shteti që në vitin 1967 do të shpalej krenarisht i pari shtet ateist në histori, duke mbyllur me forcë çdo xhami, çdo kish, çdo teqe në të gjithë territorin shqiptar, përfshirë edhe ato të krahinës së tij të lindjes, Dibrës, e cila kishte prej shekujsh një traditë të thellë muslimane e bektashiane. Në firmën e po atij njeriu që mbante emrin Hashi, mijëra vendbanime fetare u zhderruan në depo, në kinema, në shtëpi kulture, apo thjesht u shembën për të fshirë çdo gjurmë së shenjtës në peizazhin shqiptar. Vetë klerikët, muslimanë të krishterë njësoj, u burgosën, u internuan e në disa raste u ekzekutuan si armiq të shtetit socialist. Ironia historike këtu është e dhimbshme dhe e thellë njëkohësisht. Njeriu që e mbante emrin e nderit fetar mbi supet e tij që në Djep, u bë njëkohësisht fytyra formale e shtetit që fshiu me dhuna të traditë nga jeta publike shqiptare. Nuk dihet me siguri se çfarë ndjente vetë Leshi ndaj kësaj kontradikte, sepse siç do ta shohim gjatë gjithë kësaj historie, ai ishte njeri që mbante gjithçka brenda, që nuk la kur dëshmi të drejtpërdrejta për botën e tij të brendshme shpirtërore. Por vetë ekzistenca e kësaj kontradikte na tregon diçka të rëndësishme për natyrën e sakrificës që sistemi komunist shqiptar u kërkoi qytetarëve të vet. Jo vetëm sakrificë materiale apo politike, por edhe sakrificë të vetë identitetit më të thellë personal e familjar, deri në pikën ku emri që të kishin vënë prindërit në Djep bëhej thjesht rastësi historike pa asnjë lidhje me jetën që do të jetoje më vonë. Femjeria dhe rinjia e tij nuk u dokumentuan me shumë detaje nga historiografia zyrtare më vonshme, siç ndodh shpesh me njerëzit që rriten në periferi të vëmendjes publike dhe që bëhen të rëndësishëm vetëm kur historia i shtyn drejt qendrës së skenës. Ajo çfarë dihet me siguri është se kur shpërtheu lufta e dytë botërore dhe Shqipëria u pushtua fillimisht nga Italia fashiste e më pas u përfshi në luftën kundër pushtuesve gjerman, Leshi u bashkua me lëvizjen nacionalçlirimtare, atë front të gjerë rezistance që bashkoi në një ombrel të vetme forca të ndryshme shoqërore ideologjike, ndërto edhe Partinë Komuniste Shqiptare, e cila me kalimin e kohës do të merrte kontrollin e plot të kësaj lëvizjeje. Lufta bëri prej tij një komandant. Burrat e Dibrës njiheshin prej kohësh për guximin luftarak dhe për njëjen e terrenit malor, dhe Leshi shpejt u dalua si një prej figurave më të besueshme e më të vendosura në luftën kundër pushtuesve. Ai u ngjit në rangje derisa u bë një prej komandantëve më të lartë të asaj që më vonë do të quhej Ushtria Nacionalçlirimtare, duke marrë pjesë në betejë të vështira nëpër male e në organizimin e njësive partizane në rajone të tëra veriore. Për shumë banorë të Dibrës e të krahinave përreth, emri i tij mbeti i lidhur pikërisht me këtë periudhë, burri që luftoi, burri që besoi, burri që ndau bukën e fundit me shokët e tij në kushtet më të vështira të dimrit malor.
Këto vite lufte megjithatë e vun atë njëkohësisht në kontakt të drejt për drejt me pjesën më të ashpër të asaj që do të bëhej më vonë politika e brendshme e Partisë Komuniste. Brenda vetë lëvizjes nacional çlirimtare, ekzistonin që në ato vite tensione të forta mes komandantëve me bindje thjesht patriotike e atyre që ndiqnin një linjë të qartë ideologjike komuniste, të drejtuar shpesh nga këshilltarë të ardhur nga Jugoslavia fqinje. Shumë komandantë të tjerë, po aq trima në betejë Salhleshi, u gjendën më vonë në anën e gabuar të kësaj ndarje ideologjike dhe u eliminuan në vitet e para të pasluftës, pikërisht në mbikëqyrjen e ministrisë që vetë Hleshi drejtonte për një farë kohe. Fakti që ai vete kaloi këtë periudhë të parë, aq të rrezikshme për shumë bashkëluftëtarë të tij, pa asnjë dëmtim të karrierës, tregon që në ato vite të hershme ai kishte zhvilluar një ndjeshmëri të veçantë për të lecuar drejt erën e ndryshimeve politike dhe për të qëndruar gjithmonë në anën e duhur të çdo ndarje të re brenda udhëheqjes. Për ta vendosur këtë aftësi në kontekst, mjafton të kujtojmë se shumë prej atyre që dukeshin në vitet 1944 dhe 1945, po aq të fuqishëm e të pazvendësueshëm sa Hleshi, u fshin brenda pak vitesh në skena politike, disa prej tyre përfundimisht me çmimin e vetjetës. Koçi Çoqe, për shembull, ministri i fuqishëm i punëve të brendshme që e pasoi Hleshi në atë post, u ekzekutua në vitin 1949, akuzuar për lidhje të tepërta me Jugosllavinë titiste. Shembuj të tillë tregojnë qartë se çfarë lloj bote ishte ajo në të cilën Hleshi mësoi të hidhte hapat e tij të parë politik. Një botë ku asnjë merit lufte, sado e madhe, nuk garantonte siguri afatgjat, dhe ku aftësia për të lecuar shenjat e kohës e për të mos u lidhur tepërfort me asnjë grup apo ide, ishte shpesh më e vlefshme se vetë guximi ushtarak. Kur lufta përfundoi dhe pushteti kaloi tërësisht në duart e komunistëve, Hleshi nuk u tërhoq në hije, siç bën shumë ish luftëtar që kishin ndarë të njëjtat rreziqe, por që nuk e ndanin plotësisht linjën ideologjike të re. Përkundrazi, ai hyri drejt për drejt në qeverinë e re të vendosur pas çlirimit dhe u caktua ministër i punëve të brendshme, post që e mbajti nga viti 1944 deri në vitin 1946. Kjo është hollësi që meriton të ndalemi pak më gjatë, sepse ajo çka do të ndodhte me familjen e tij 20 e disa vjet më vonë, e merr një dritë krejt tjetër kur e dim se vetë Hleshi, në fillimet e regjimit, ishte njeriu që drejtonte pikërisht atë ministri, prej së cilës dolën policia sekrete, sistemi i kontrollit shoqëror dhe mekanizmi i parë i shtypjes shtetërore ndaj çdo forme kundërshtimi apo dyshimi. Domethënë, njeriu që më vonë do të kritikohej, qoftë edhe në heshtje, për pjesëmarrjen apo pranimin e dëbimit të gruas së tij, kishte qenë njëkohësisht një prej themeluesve praktik të vetë mekanizmit që zbatonte dëbime, arrestime e dënime në të gjithë vendin. Kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht se ai personalisht firmosi urdhra specifik kundër familjeve të veçanta në ato vite të para, por do të thotë se ai njihte më mirë se shumica e bashkëkohësve të tij si funksiononte makineria e brendshme e shtetit, cilat ishin metodat e saj, cilat kufi i respektoheshin e cilat jo. Ky njohuri e brendshme e sistemit do të bëhet element kyç kur 30 vjet më vonë ai vetë do të gjendet përballë vendimit që do të prek familjen e tij më të ngushtë. Në vitin 1953, pas disa vitesh në poste të tjera të rëndësishme, Hleshi u ngjit në postin që do ta mbante deri në fund të karrierës së tij politike, kryetari i presidiumit të Kuvendit Popullor, post që në sistemin kushtetues të asaj kohe përfaqësonte kreun formal të shtetit shqiptar, ekuivalenti i asaj që në shumë vende të tjera quhet president. Ky post nuk i jep të atij pushtet real të krahasueshëm me atë të Enver Hoxhës, sekretari i parë i Partisë së Punës, apo me atë të kryeministrit Mehmet Shehu, por i jepte diçka tjetër, po aq të fuqishme në planin simbolik. Ai bëhej fytyra zyrtare e shtetit, njeriu që priste ambasadorët e huaj, që firmoste dekretet e nderit, që ndodhej gjithmonë në rreshtin e parë të fotografive zyrtare pranë udhëheqësit suprem. Njeriu pra që i jepte regjimit pamjen e institucionalitetit e të vazhdimësisë shtetërore, edhe pse pushteti real qëndronte krejtësisht diku tjetër. Detyrat e përditshme të këtij posti ishin kryesisht protokolare, por jo pa peshë simbolike. Hleshi ishte ai që priste letrat kredenciale të ambasadorëve të huaj që vinin të shërbenin në Tiranë, ai që udhëtonte sado rrallë drejt vendeve aleate për vizita zyrtare shtetërore, ai që dekoronte heronjtë e punës e heronjtë e luftës në ceremoni të mëdha publike, ai që firmoste në emër të popullit shqiptar marrëveshjet ndërkombëtare që lidhte qeveria.
Në vitet kur Shqipëria mbante marrëdhënie të ngushta me Bashkimin Sovjetik, ai priti delegacione sovjetike të nivelit të lartë. Më pas, kur marrëdhëniet me Moskën u prishën në fillim të viteve 60 dhe Shqipëria u afroa me Republikën Popullore të Kinës, ishte përsëri Leshi ai që shfaqej krah delegacioneve kineze në vizitat e tyre historike në Tiranë. Buzëqeshja e tij e njëjtë, e matur, e pandryshuar përballë çdo aleati të ri apo të vjetër. Kjo qëndrueshmëri e jashtme, kjo aftësi për të mbetur po ai njeri protokollar, i qetë e i besueshëm, pavarësisht se kush ishte aleati ndërkombëtar i momentit, ishte ndoshta një prej arsyeve pse udhëheqja e partisë mbajti atë në atë post kaq gjatë. Ai ishte, në një farë mënyre, fytyra e pandryshueshme e një shteti që ndryshonte vazhdimisht aleatët e tij ndërkombëtar, por që kishte nevojë të tregonte, të paktën në dukje, një vazhdimsi të plot institucionale. Për 29 vjet radazi, nga viti 1953 deri në vitin 1982, Haqi Leshi mbajti këtë post pa u lëkundur asnjëherë, ndërkohë që përreth tij ndodhnin disa nga spastrimet më brutale të historisë shqiptare të shekullit 20. Ministra që kishin qenë shok të tij të luftës u pushkatuan si armiq të popullit. Gjenerale me merita luftarake të krahasueshme me të tijat u akuzuan për tradhti e u ekzekutuan pas gjyqjesh të shpejta e të paracaktuara. Vet kryeministri Mehmet Shehu, njeriu i dytë i shtetit, do të vdiste në rrethana kurtës sqaruara plotësisht, zyrtarisht i vetvrar, judicialisht, sipas shumë historianëve, i eliminuar nga vetë rrethi më i ngushtë i pushtetit. E megjithatë, Leshi qëndroi. Firma e tij vazhdoi të shfaqej në krye të letrave zyrtare. Fytyra e tij vazhdoi të shfaqej pranë Enver Hoxhës në çdo ceremoni të rëndësishme shtetërore. Ndërkohë, në planin personal, jeta e tij kishte marrë tashmë prej kohësh një drejtim që do të bëhej i rëndësishëm për historinë që po tregojmë. Në vitin 1936, pra 17 vjet përpara se të bëhej kreu formal i shtetit, Leshi ishte martuar me një grua nga një familje me traditë të hershme në Dibër, familja Jegeni. Emri i saj ishte Haqire. Familja Jegeni nuk ishte një familje e thjesht fshatare pa histori. Ishte një familje me peshë shoqërore që shkonte prapa, deri në kohën e lidhjes së Prizrenit, me pjesëtarë që kishin marrë pjesë në kuvendet e Dibrës për mbrojtjen e tokave shqiptare, dhe që kishin dhënë kontribut për çështjen kombëtare shumë kohë përpara, se lëvizja komuniste të lindte fare në Shqipëri. Kjo traditë, kjo peshë historike, do të bëjë më vonë pikërisht ajo çfarë do ta bënte familjen e rrezikshme në sytë e regjimit të ri, sepse në logjikën e klasave shoqërore që Partia e Punës vendosi pas lufte, çdo familje me histori të pavarur, me pasuri të dikushme apo me lidhje me elitat e vjetra kombëtare, konsiderohej automatikisht si burim i mundshëm armiqësie ndaj shtetit socialist, pavarësisht nëse pjesëtarët e saj kishin bërë vërtet ndonjë veprim kundër regjimit apo jo. Mjaftonte gjaku, mjaftonte emri, mjaftonte kujtesa kolektive asaj çfarë kishte qenë kjo familje dikur. Vet emri Jegeni mbante peshë historike që shkonte mbrapa me dekada të tëra. Në kujtesën e krahinës së Dibrës, pjesëtarët e hershëm të kësaj familje, si Shaqir Beu Jegeni, Tefik Beu Jegeni dhe Riza Beu Jegeni, njiheshin si pjesëmarrës aktiv në kuvendet dhe në përpjekjet e organizuara nga lidhja e Prizrenit dhe nga lëvizjet e mëvonshme kombëtare për mbrojtjen e tokave shqiptare, në një kohë kur çështja kombëtare shqiptare ende luftonte për njohje ndërkombëtare. Kjo traditë e vjetër patriotike, larg çdo lidhje me ideologjinë komuniste që ende nuk ishte lindur në ato vite, u bë pikërisht ajo çka disa dekada më vonë regjimi i ri do ta shihte si të dyshint, si shenjë të një klase shoqërore që kishte pasur dikur pushtet e ndikim të pavarur nga çdo parti, dhe që për këtë arsye të vetme meritonte, sipas logjikës së klasave, të monitorohej me kujdes të veçantë. Dy prej burrave të familjes Jegeni, Gafur dhe Miftar, ishin ndër ata që kishin marrë arsim të lartë jashtë vendit, në Itali, dhe që ishin bërë oficer të ushtrisë shqiptare në vitet përpara luftës. Të dy morën pjesë në rezistencën në 7 prillit të vitit 1939, kur trupat fashiste italiane pushtuan Shqipërinë, njëri duke luftuar në Vlorë, tjetri në Durrës. Pas çlirimit, ndryshe nga shumë bashkëmashatarë të tyre që u përfshin me entuziazëm në ndërtimin e shtetit të ri, ata dy zgjodhen të mos merrnin pjesë aktive në jetën publike të regjimit komunist. Nuk organizuan asnjë kundërshtim, nuk morën pjesë në asnjë lëvizje armiqësore, thjesht u tërhoqën në jetën private, duke shpresuar se kështu do të shpëtonin nga vëmendja e pushtetit të ri. Kjo shpresë doli e kotë. Në vitin 1951, regjimi shpali se ishte zbuluar një komplot i lidhur me një shpërthim pranë ambasadës sovjetike në Tiranë,
dhe përdori këtë rast si pretekst për të goditur një valë të tërë intelektualesh e familjesh me origjinë shoqërore të konsideruar armiqësore. Gafur dhe Miftar Yegeni u arrestuan bashkë me 22 të tjerë dhe u dënuan me vdekje pa asnjë proces të drejtë të hapur. U pushkatuan natën. Trupat e tyre, sipas dëshmive që dolen më vonë, u varrosën në një grop të përbashkët të lidhur me tel gjembor pranë urës së Beshirit, pa asnjë shenjë identifikuese, pa asnjë varr që familja të mund ta vizitonte më pas. Vetë procesi që i dënoi me vdekje ata 2 vëllezër e 22 të tjerat është dokumentuar më vonë si njëri prej rasteve më flagrante të drejtësisë politike të asaj periudhe. Nuk pati prova materiale të lidhura drejt për drejt me shpërtimin pranë ambasadës sovjetike, nuk pati mbrojtje ligjore reale, gjyqi zgjati vetëm ditë të shkurtra dhe vendimi ishte praktikisht i vendosur që përpara se procesi të fillonte fare. Kjo formë drejtësisë së shpejtë të paracaktuar e njohur mirë nga studiosit e regjimeve totalitare të shekullit 20, shërbente jo aq për të vërtetuar faj real, sa për të dërguar një mesazh të fuqishëm drejt pjesës tjetër të shoqërisë. Askush, sado i pafajshëm, sado larg politikës aktive, nuk ishte i sigurt nëse emri i tij lidhej, qoftë edhe vetëm nëpërmjet gjakut, me një familje të konsideruar armiqësore ndaj shtetit socialist. Ky ishte pra fati i vëllezërve të gruas së Haxhi Leshit, ndërkohë që ai vetë, brenda po atij sistemi që sapo kishte pushkatuar 2 prej të afërmve më të ngushtë të bashortes së tij, vazhdonte ngjitjen e tij drejt majës së pushtetit shtetëror, ngjitje që do të kulmonte, siç e tham, vetëm 2 vjet më vonë, në vitin 1953, me emërimin e tij si kryetari i presidiumit të Kuvendit Popullor. Çfarë ndodhi brenda familjes në ato vite nuk dihet me detaje të plota, sepse jeta private e njerëzve që rrethonin majën e pushtetit shqiptar mbetej gjithmonë e mbyllur pas një perdeje heqtjeje edhe më të dendur se ajo që mbulonte jetën publike. Por dim me siguri një gjë, se Leshi nuk u largua kur publikisht në gruaja e tij në ato vite. Martesa vazhdoi, fëmia i tyre u rrit. Familja dukej nga jashtë e qëndrueshme, ashtu siç dukej edhe vetë karriera e tij politike, e patundur përballë çdo stuhje që përfshinte njerëz përreth tij. E megjithatë, poshtë kësaj pamjeje të qëndrueshme, lidhja me familjen Yegeni mbeti gjithmonë, siç do ta shohim, një pikë e brisht, një kujtesë e rrezikshme që sistemi shqiptar, gjithnjë më paranojak me kalimin e dekadave, nuk do ta linte kur të harrohej plotësisht. Dhe kur, në mesin e viteve 70, klima politike e vendit do të ndryshonte drastikisht drejt një radikalizmi edhe më të egër, kjo kujtesë e vjetër do të kthehej për të kërkuar, një herë mirë, llogari. Vlen të kujtojmë gjithashtu se pozicioni i Leshit brenda sistemit nuk ishte thjesht simbolik në kuptimin e zbrazët të fjalës. Në sistemin kushtetues të Republikës Popullore Socialiste, presidiumi i Kuvendit Popullor kishte të drejtën formale të shpaljes së ligjeve, të dhënies së amnistive, të emërimit të shkarkimit të gjyqtarëve të lartë, madje edhe të miratimit formal të disa vendimeve me karakter ndëshkues shtetëror. Kjo do të thotë se emri i Haxhi Leshit në cilësinë e tij si kryetari i presidiumit u shfaq gjatë 30 viteve mbi një numër të madh dokumente shtetërore që prekën jetën e mijëra shqiptarëve, disa prej të cilëve u dënuan me burgjime të gjata, internime, apo, në raste më të rralla e më të rënda, edhe me vdekje. Nuk ka dëshmi që lidhin drejt për drejt firmën e tij personale me raste specifike ekzekutimesh, sepse vendimet reale të asaj natyre kalonin zakonisht nëpër strukturat e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe nëpër gjykatat ushtarake, jo nëpër zyrën e tij protokolare. Por vetë prania e tij e vazhdueshme në krye të shtetit gjatë gjithë atyre dekadave të dhunës shtetërore e bën të pamundur ta shohim atë thjesht si figurë dekorative e pa angazhuar me realitetin e asaj që ndodhte përreth. Ndërkohë jeta familjare vazhdonte paralelisht me këtë ngjitje politike. Haxhiria, gruaja e tij, e rritur në traditën e vjetër e krenare të familjes Yegeni, ju desh të mësohej të jetonte në hijen e një burri gjithnjë më publik, gjithnjë më të largët nga jeta e përditshme e zakonshme. Xhali i tyre, Rushit, u rrit në një shtëpi ku privilegjet e pozitës së të atit ndoshta i hapën disa dyer, por ku njëkohësisht pesha e origjinës familjare të nenës mbeti gjithmonë një re heshtur mbi horizont, një kujtesë që askush nuk e përmendte me zë të lartë, por që të gjithë e dinin se ekzistonte. Ata që kanë njohur nga afër familjet e udhëheqësve komunistë shqiptar të asaj periudhe, kanë vënë re shpesh se jeta private brenda atyre shtëpive dalonte fort pak nga jashtë prej jetës së çdo familje tjetër shqiptare të kohës. Vakte të thjeshta, edukimi rrept i fëmijëve,
respekt formal ndaj hierarkisë familjare dhe, mbi të gjitha, një kulturë e heshtjes që përfshinte çdo temë të ndjeshme, qoftë politike apo personale. Në një shtëpi të tillë, çështja e origjinës klasore të nenës nuk ishte diçka që diskutohej hapur as mes vetë anëtarëve të familjes. Ishte thjesht një fakt i njohur, i heshtur, i mbajtur në sfond, derisa erdhi dita kur ai fakt u kthye papritur në qendër të vendimit që do të shkatëronte të gjithë ekuilibrin e brisht të asaj familje. Për ta kuptuar se çfarë ndodhi në vitin 1976, duhet të kuptojmë më parë atmosferën e veçantë që mbizotëronte në Shqipëri në ato vite. Ishte një periudhë kur regjimi i Enver Hoxhës kishte thirrë marrëdhëniet me të gjithë aleatët e mëparshëm, fillimisht në Jugosllavinë, më pas me Bashkimin Sovjetik dhe së fundmi, pikërisht në atë kohë, edhe me Republikën Popullore të Kinës, e cila deri atëherë kishte qenë mbështetësi kryesore ekonomike e ideologjike i Shqipërisë. Kjo izolim gjithnjë në rritje, soli me vete një radikalizim të brendshëm edhe më të fortë. Udhëheqja shqiptare, e ndjerë rrethuar nga çdo anë, e vetmuar edhe brenda vetë botës socialiste, filloi një fushat të re e të ashpër kundër çdo shenje të asaj që quhej ndikim borgjez, liberal apo revizionist, brenda vetë shoqërisë shqiptare. Kjo fushat njihet në historinë shqiptare si periudha e ashtu quajtur revolucionarizimi i mëtejshëm, një kohë kur çdo institucion, çdo ndërmarrje, çdo familje u shtrënguan në një kontroll edhe më të imëcishëm se ai i dekadave të mëparshme. Kushtetuta e re e miratuar pikërisht në vitin 1976 formalizoi këtë drejtim. Ajo forcoi më tej parimin e diktaturës së proletariatit, theksoi rëndësinë e origjinës shoqërore të çdo qytetari dhe vendosi baza edhe më të forta ligjore për diskriminimin ndaj atyre që quheshin element me biografi të keqe, do me thënë njerëz me të kaluar familjare të lidhur me pronën private, me fene, me ish regjimet, apo me çfarëdo lidhje që dikur konsiderohej krenari kombëtare e që tani ishte kthyer në stigma. Ishte pikërisht në këtë klim të rënd, të mbushur me frikë dhe me dyshim reciprok, ku çdo lidhje familjare mund të bëhej papritur burim rreziku, që rrënjet e vjetra të familjes Jegeni, ato rrënje që kishin dhënë tashmë 2 jetë njerëzore në ekzekutimet e vitit 1951, u kthyen sërish në qendër të vëmendjes. Duhet theksuar që gjatë gjithë kësaj kohe, opinioni publik shqiptar, ai njerëzve të thjeshtë që lexonin gazetat zyrtare apo dëgjonin lajmet e mbrëmjes në radio, nuk kishte asnjë mënyrë për ta ditur se çfarë po ndodhte pas perdeve të pushtetit. Media e kontrolluar plotësisht nga partia botonte vetëm imazhin e dëshiruar, presidentin e qetë, të buzëqeshur, gjithmonë të rrethuar nga respekt e anderime zyrtare. Askush jashtë një rrethi shumë të ngushtë funksionarësh të lartë nuk mund ta dinte se në po atë kohë familja e tij po jetonte një dram të tillë. Kjo asimetri e plot midis imazhit publik dhe realitetit privat është ndoshta një prej mësimeve më të thella që na jep kjo histori për natyrën e vetë propagandës totalitare. Aftësinë e saj për të ndërtuar realitete paralele, aq të ndara njëra nga tjetra, sa qytetarët e zakonshëm të mos kishin asnjë mundësi për t'i krahasuar apo për të kuptuar kontradiktën mes tyre. Sipas dëshmive të mbledhura më vonë nga studiues të periudhës, ndërta edhe historiani Uran Butka, mbeturinat e mbetura të familjes Jegeni, ato pjesëtar që kishin shpëtuar nga ekzekutimet e para, u internuan në mas në vitin 1976. Dhe, sipas po këtyre dëshmive, kjo internim masiv i tërë farefisit u realizua si që thon vetë burimet falzelit të dhëndrit të tyre, pra vetë Haqil Leshit. Vlen gjithashtu të kujtojmë se pikërisht në atë periudhë, 9 vjet më parë, në vitin 1967, Shqipëria kishte shpalur veten shtetin e parë ateist në histori, duke mbyllur me forcë çdo institucion fetar në vend. Deri në fund të atij viti, siç e kanë dokumentuar studiues të ndryshëm të periudhës, rreth 740 xhami, mbi 600 kisha e manastire ortodokse, 327 kisha katolike, si dhe të gjitha teqet bektashiane të vendit u mbyllën, u zhderruan në ndërtesa të tjera apo u shëmbën fare. Kjo fushat kundër fesë ishte pjesë e po asaj logjike revolucionare që, 9 vjet më vonë, do të prekte edhe familjen e vetë kreut të shtetit, logjika sipas së cilës asgjë, as feja, as tradita, as lidhjet farefisnore nuk duhet të qëndronte më sipër besnikërisë ndaj shtetit e ndaj udhëheqësit suprem.
Në këtë kuptim, internimi i familjes Jegeni në vitin 1976 nuk ishte një ngjarje izoluar, por vazhdimsi logjike e po atij projekti të gjerë shoqëror që kishte filluar tashmë të shkatëronte çdo formë tjetër lidhje njerëzore, që nuk kalonte drejt për drejt nëpër shtetin dhe nëpër partinë. Ky është momenti më i errët dhe njëkohësisht më i dokumentuar i gjithë kësaj historie. Në atë vit, presidenti i Republikës, kreu formal i shtetit shqiptar, urdhëroi apo pranoi sipas historianëve internimin e vet gruas së tij, Hahire Ljeshi, e lindur Jegeni, bashkë me djalin e tyre të quajtur Rushit, si dhe me vëllezërit e kushrinj të mbetur të gruas, drejt fshatit të largët e të varfër Molas, në rrethinat e Elbasanit, një prej atyre vendbanimeve që regjimi i përdorte si destinacion standard për internimin e familjeve të konsideruara armiqësore. Le ta ndalim pak këtu, sepse pesha e kësaj ngjarje kërkon reflektim të kujdesshëm. Kjo nuk ishte thjesht një grua e panjohur e sjell para një komisioni policie anonim. Ishte gruaja e njeriu që në atë të njëjtin vit vazhdonte të firmoste dekrete shtetërore me emrin e tij, që vazhdonte të priste delegacione të huaja me buzëqeshjen e tij të matur, që vazhdonte të përfaqësonte para botës imazhin e vet shtetit shqiptar. 40 vjet martesë, një jetë e ndarë së bashku që kishte kaluar nëpër luftë, nëpër vitet e para të vështira të ndërtimit të shtetit socialist, në përlindjen dhe rritjen e një fëmije, u vund befas Mënjan, në emër, sipas dëshmive, të vet presidentit. Pse mund ta bënte këtë një njeri? Historianët e mëvonshëm kanë propozuar disa shpjegime, asnjëri prej të cilëve nuk e përjashton plotësisht tjetrin. Shpjegimi i parë, ai më i thjeshtë në pamje, është frika e pastër. Në atë periudhë të radikalizuar të mesit të viteve 70, çdo lidhje me një familje të stigmatizuar mund të kthehej papritur në armë kundër vet personit që mbante atë lidhje, sido që ai person të ishte i lartë në hierarki. Duke qenë ai vet kreu formal i shtetit, Leshi ishte njëkohësisht edhe një prej figurave më të ekspozuara ndaj çdo lloji akuze politike që mund t'i vinte nga rivalet e brendshëm të pushtetit. Prishja publike me familjen e gruas, sa dhe dhimbshme personalisht, mund të shihej si mënyra e vetme për të mbrojtur veten nga akuza se strehonte apo mbronte element me biografi armiqësore. Shpjegimi i dytë ka të bëjë me vetë logjikën e brendshme të sistemit, atë logjikë që kërkonte nga çdo funksionar i lartë prova të vazhdueshme e gjithnjë më ekstreme besnikërie. Në një shtet ku vetë kryeministri mund të dyshojë për tradhti dhe të vdiste në rrethana të errta, siç do të ndodhte pikërisht 6 vjet më vonë me Mehmet Shehun, asnjë post, sado i lartë, nuk garantonte siguri të përhershme. Duke pranuar apo duke kërkuar vet internimin e familjes së gruas, Leshi mund të ketë dashur t'i dërgonte një sinjal të qartë e të pakundërshtueshëm pushtetit qendror, se besnikëria e tij ndaj partisë, ndaj udhëheqësit suprem, ishte më e fortë se çdo lidhje gjaku apo martesore, se ai ishte i gatshëm të sakrifikonte gjithçka, madje edhe familjen më të ngushtë, për të mbetur në shërbim të shtetit. Ka edhe një shpjegim të tretë, më të errët dhe më të vështirë për t'u pranuar, por që disa studiuese kanë ngritur si mundësi, se vetë Leshi, pas 30 vjetësh brenda makinerisë së pushtetit që ai kishte ndihmuar ta ndërtonte, që në vitet e para si ministër i punëve të brendshme kishte përqafuar plotësisht logjikën e klasave armike, deri në pikën sa ta shihte vetë familjen e tij si rrezik ideologjik të vërtetë, jo thjesht si pengesë politike që duhej hequr për arsye praktike. Në këtë version të historisë, Leshi nuk ishte thjesht viktime e frikës apo instrumenti detyruar i një sistemi që e shtrëngonte nga jashtë, por bashkëpjesëmarrës i vullnetshëm në një ideologji që kishte pushtuar plotësisht mendjen e tij, deri në atë shkallë sa gjaku i tij e ëma e fëmijës së tij të bëheshin thjesht kategori sociale për të eliminuar. Ekziston edhe një element që disa studiuese kanë theksuar veçanërisht dhe që meriton vëmendjen tonë. Presionin që mund të ketë ardhur jo domosdoshmërisht nga vete Enver Hoxha personalisht, por nga struktura më e gjerë e udhëheqjes së partisë, nga rrethi i afërt i vendimarrjes që në atë kohë kërkonte vazhdimisht shembuj publik, edhe pse jo domosdoshmërisht të shpalur me tamtam mediatik, të kujdesit ekstrem me të cilin çdo funksionar i lartë duhet të trajtonte çështjet e origjinës klasore brenda familjes së tij. Në një sistem të tillë ku çdo funksionar dinte se rivalet e tij të mundshëm brenda hierarkisë ruanin me kujdes çdo holësi që mund të përdorej kundër tij në momentin e duhur, fakti që gruaja e kreut të shtetit vinte nga një familje me 2 anëtar të ekzekutuar si armiq të popullit, përfaqësonte një dobësi të përhershme,
një kartë që rivalet mund ta luanin në çdo çast kundër vetë leshit. Duke marrë vetë iniciativën për të prishur këtë lidhje familjare, ai mund të ketë menduar se po ja hiqte përgjithmonë këtë armë çdo kujt që mund ta përdorte kundër tij në të ardhmen. Cili do qoftë shpjegimi i vërtet apo ndoshta kombinimi i të treve, pasoja mbeti e njëjtë. Një grua e moshuar, pas 40 vitesh martesë, u dërgua drejt një fshati të varfër e të largët, ku jeta e internatëve ishte e rëndë deri në ekstrem. Molasi vet ishte një fshat i vogël bujqësor, i rrethuar nga kodra të thata e gjysmë të shkretra, larg rrugëve kryesore, larg qendrave ku mund të merrej ndonjë lajm i botës së jashtme. Për një grua që kishte kaluar dekada të tëra në Tiranë zyrtare, mes ceremonive shtetërore e vizitave diplomatike, kalimi drejt jetës së përditshme në një vendbanim të tillë përfaqësonte jo thjesht vështirësi materiale, por një shkëputje të plot nga çdo gjë që kishte njohur si normale. Fshinje të rinj në Molas, vetë të varfër e shpesh po aq të stigmatizuar prej origjinës së tyre shoqërore, e dinin mirë kush ishte gruaja e sapoardhur dhe pse ishte dërguar atje. Por frika e përgjithshme që përshkonte çdo cep të Shqipërisë komuniste i pengonte të shprenin hapur çfarëdo simpatie apo keqardhje, sepse edhe një gjest i tillë mund të interpretohej si afrim me armiqtë e popullit. Njerëzit e internuar në fshatra si Molasi humbisnin thuajse çdo të drejtë qytetare. Nuk u lejohej të largoheshin pa leje speciale nga vendbanimi, punonin punët më të rënda bujqësore, shpesh në mbikëqyrje të vazhdueshme policore. Fëmijët e tyre përjashtoheshin nga shkollat e larta, nga çdo profesion me pak a shumë status, dënoheshin që në lindje me stigmen e origjinës familjare. Për djalin e tyre Rushitin, pesha e këtij vendimi ishte ndoshta edhe më e rëndë, sepse ai ishte njeriu që deri atëherë kishte jetuar në hijen e drejtë për drejtë të një babai që mbante titullin e kreut të shtetit, me çdo privilegj që kjo pozitë mund t'i silte një të riu në atë shoqëri. Ai kalimi papritur nga jeta e privilegjuar pranë majës së pushtetit drejt statusit të një të interunuarit të thjesht, të dënjuar tashmë me stigmën e origjinës familjare të nënës, përfaqësonte një nga ato kthesa të papritura, fati që vetëm sisteme totalitare mund t'i prodhojnë me kaq shpejtësi e me kaq pak shpjegim. Brenda pak muajsh, një i ri që mund të kishte pritur një karrierë të sigurt, mbas edhe brenda vetë strukturave të shtetit, u gjendi klasifikuar përgjithmonë si pjesëtar i një familje me biografi të keqe, kategori që në Shqipërinë komuniste mbyllte automatikisht dyert e universiteteve më të mira, të punëve me përgjegjësi, madje edhe të martesave të mira brenda komuniteteve ku origjina shoqërore vazhdonte të peshonte rënd në çdo vendim familjar. Kjo ishte në thelb jeta që i priste tani Hazhirja dhe djali i saj Rushit, njerëz që deri pak kohë më parë kishin jetuar në krah të kreut formal të shtetit shqiptar, dhe që tani gjendeshin të përzën, të stigmatizuar, të kthyer në pjesë të asaj mase njerëzish të padukshëm që regjimi i quante armiq të klasës. Për të kuptuar plotësisht se çdo të thoshte fjala internim në Shqipërinë e atyre viteve, duhet të kujtojmë se ky nuk ishte thjesht një zhvendosje gjeografike, ishte një forme plot vdekjeje civile. Familjet e internuara, si ajo e Hahirës, humbisnin automatikisht të drejtën për të jetuar në qytete të mëdha. Humbisnin të drejtën për punësim në profesione me status. Humbisnin madje edhe të drejtën për të regjistruar lirisht si banor të zakonshëm. Në shumë raste, ashtu si në kampet e njohura të Tepelenës, të Sarandës, apo në zonat e Vlëqishtit, jeta e përditshme përfshinte punë të detyruar në ferma bujqësore kolektive, racione ushqimore të kufizuara, mbikëqyrje të vazhdueshme nga përfaqësues të pushtetit vendor, dhe një dëmb sociale që kalonte automatikisht te fëmijët e ardhshëm, pavarësisht se ata nuk kishin bërë asgjë tjetër përveç se kishin lindur në familjen e gabuar. Fshati Molas, drejt të cilit u dërgua Hahirja bashkë me djalin e saj, ndodhej në një zonë të thatë të varfër të rrethit të Elbasanit, larg çdo qendre urbane, larg çdo mundësie reale për arsimim të mëtejshëm apo punësim dinjitos. Është e rëndësishme gjithashtu ta vendosim këtë ngjarje pranë historive të tjera të njohura të asaj kohe, historive që kanë dalë gradualisht në dritë pas rënies së komunizmit. Kujtojmë se në po atë dekad, familjet e ministrave e të generalve që binin nga pushteti pësonin fatkeqësi të ngjashme, madje edhe më të rënda. Gratë e ministrave të dënuar shpesh internoheshin bashkë me fëmijët, të privuar nga çdo mbështetje. Ajo çka e vecon rastin e Haxhirës nuk është pra vetëdia se ky ishte një precedent i ri, por fakti se burri i saj nuk ishte një ministër i rrëzuar, i dënuar publikisht si armik, por vetë kreu formal i shtetit që po vazhdonte në po atë kohë të mbante pushtetin dhe të shfaqej publikisht si simbol i vetë atij shteti që kishte dëbuar familjen e vet.
Këtu shfaqet edhe një kontrast që meriton vëmendje të veçantë kur e krahasojmë me raste të tjera të njohura të asaj periudhe. Kujtojmë se disa nga rivalet e mëparshëm të Enver Hoxhës brenda udhëheqjes, si ish ministri i punëve të brendshme Koçi Çoxhe, i ekzekutuar në fund të viteve 40, apo më vonë ministra të tjerë të lartë të akuzuar për komplote të ndryshme përgjatë viteve 60 e 70, u përballën me akuza publike, me procese gjyqësore, qofshin ato edhe të skenuara, ku të paktën ekzistonte një narrativ zyrtare e qartë përse po ndëshkoheshin. Në rastin e familjes Jegeni, në vitin 1976, nuk pati asnjë akuzë publike, asnjë proces, asnjë shpjegim zyrtar. Pati thjesht heshtje, dhe brenda asaj heshtjeje, siç e kanë rrëfyer më vonë studiesit, vullnetin apo pranimin e vetë kreut të shtetit. Vetë Leshi ndërkohë vazhdoi rrugën e tij zyrtare pa asnjë ndërprerje të dukshme. Vazhdoi të mbante postin e kreut të shtetit edhe 6 vjet të tjera pas atij vendimi, deri në vitin 1982. Vazhdoi të shfaqej në fotografitë zyrtare, të firmoste dekrete, të përfaqësonte vendin në ceremoni shtetërore. Asnjë gazetë e kohës nuk përmendi ndonjëherë hapur historinë e gruas së tij të internuar. Asnjë deklaratë zyrtare nuk e lidhi kurrë emrin e presidentit me atë të familjes së dëbuar. Heshtja, e njëjta heshtje që kishte mbrojtur karrierën e tij që nga vitet e para të pushtetit, u zhderrua tani në mburoj edhe për këtë kapitull edhe më të errët të jetës së tij private. Është e dobishme në këtë pikë të krahasojmë shkurtimisht të rastin e Leshit me atë të disa udhëheqësve të tjerë të lartë shqiptar të asaj periudhe, për të kuptuar sa e veçantë apo sa e zakonshme ishte në fakt sjellja e tij. Dihet për shembull se disa ministra e zyrtar të lartë, kur bashortet apo të afërmit e tyre binin në nënhetim për origjinë klasore të dyshimt, kërkuan zgjidhje më diskrete, si divorce të heshtura pa përplasje publike, ose thjesht mbajtën distancë të kujdesshme, pa shkuar deri në internim aktiv. Rasti i Leshit dalohet pikërisht për faktin që sipas dëshmive nuk u mjaftua me distancë të thjeshtë apo me heshtje diplomatike, por mori vetë apo lejoi të merret në emër të tij një vendim aktiv dëbimi që prekte jo vetëm bashorten, por edhe djalin dhe të gjithë farefisin e mbetur të saj. Kjo shkallë veprimi, kjo tërësi e plotë e prerjes së lidhjeve familjare, e bën rastin e tij të veçantë edhe brenda vetë galerisë së errët të udhëheqësve komunistë shqiptar, që sakrifikuan pjesë të jetës së tyre private për të mbajtur pozitat e pushtetit. Dhe këtu qëndron ndoshta pyetja qendrore e gjithë kësaj historie, pyetja që na shtyn të rishikojmë tërë figurën e Haqi Leshit në një dritë krejt tjetër nga ajo e biografive zyrtare të kohës komuniste. Sa prej qëndresës së tij të gjatë në pushtet, sa prej asaj mbijetese prej 29 vjetësh pa asnjë lëkundje të dukshme, u ndërtua pikërisht mbi këtë gatishmëri për të sakrifikuar gjithçka që nuk shërbente drejt për drejt ruajtjen e pozicionit. A ishte kjo forcë karakteri apo boshllëk moral? A e kuptonte vetë Leshi çmimin që kishte paguar, apo ideologjia i kishte mbushur aq plotësisht sa ai vetë ta shihte gjithë këtë si detyrim normal ndaj shtetit që kishte ndihmuar ta ndërtonte që në ditët e para të çlirimit. Viti 1982 soli ndryshime të mëdha në majën e pushtetit shqiptar. Ishte viti kur kryeministri Mehmet Shehu, njeriu i dytë më i fuqishëm i vendit për dekada të tëra, u gjeti vdekur në rrethana që zyrtarisht shpalën vetvrasje, por që shumë historianë e studiues të mëvonshëm i konsiderojnë me shumë gjasa si eliminimi planifikuar nga vetë rrethi më i lartë i pushtetit, në kuadrin e një lufte të brendshme pushteti që kishte kohë që gatuhej pas perdeve zyrtare. Ishte gjithashtu viti kur Haqi Leshi, pas 29 vitesh të pandërprera në krye të presidiumit të Kuvendit Popullor, u tërhoq nga ai post, duke ja lënë vendin një gjenerate më të re udhëheqësish, me Ramiz Alin që do të bëhej më vonë trashëgjimtari kryesor i Enver Hoxhës. Pas ardhësisë i tij në krye të presidiumit, Ramiz Alia ishte tashmë figura që Enver Hoxha kishte zgjedhur prej kohësh si trashëgjimtar të linjës ideologjike, dhe që 3 vjet më vonë pas vdekjes së vet Hoxhës në vitin 1985 do të merrte edhe postin më të lartë real të vendit, atë të sekretarit të parë të Partisë së Punës. Kalimi i pushtetit nga Leshi te Alia u zhvillua pa asnjë shenjë të jashtme drame, ashtu siç kishte ndodhur me çdo hap tjetër të karrierës së Leshit, pa fjalime të mëdha lamtumire, pa vlerësim publik të veçantë për 30 vitet e shërbimit, thjesht një njoftim i shkurtër zyrtar dhe një fotografi tjetër që zëvendësonte të parën në faqet e gazetave shtetërore. Tërheqja e Leshit u paraqit zyrtarisht si çështje moshe,
si kalim normal brezash brenda strukturave të shtetit socialist. Askund nuk u përmend natyrisht historia e gruas së tij të internuar 6 vjet më parë. Askund nuk u vu në pyetje se si një njeri që kishte lejuar apo kishte kërkuar vetë largimin e familjes së tij mund të konsiderohej ende shembull moral për popullin shqiptar. Sistemi që e kishte ngritur atë në maj ishte i njëjti sistem që i kishte mësuar se jeta private, madje edhe ajo më e ngushtë, mund të bëhet lëndë konsumi për interesat e shtetit, dhe ky sistem nuk pati kur nevojë të jap llogari askujt për kontradiktat e tij të brendshme. Çfarë ndodhi me Hashiren dhe me djalin e tyre Rushit pas atij internimi, burimet e disponueshme publikisht nuk e tregojnë me shumë detaje. Nuk dihet me siguri të plot nëse ata u kthyen ndonjëherë nga internimi përpara rënies së regjimit komunist në fillim të viteve 1990, as nëse Leshi dhe gruaja e tij ndonjëherë u ribashkuan, qoftë edhe formalisht, në vitet e fundit të jetës së tyre. Kjo heshtje dokumentare nuk është rastësi, por pasqyrimi vetë natyrës së jetës private në atë regjim. Ashtu si që u fsheh me kujdes historia e internimit në kohën kur ndodhi, ashtu edhe fundi i saj, pajtimi apo mos pajtimi i mëvonshëm mbeten larg vëmendjes publike, të mbilura brenda mureve të një familjeje që kishte mësuar prej kohësh të mos ndante halet e saj me botën e jashtme. Rënia përfundimtare e regjimit komunist shqiptar, e cila erdhi në mënyrë të shpejtë e kaotike në fillim të viteve 1990, soli me vete edhe fundin e sistemit të internimeve që kishte prekur familjen e tij. Të gjithë të internuarit e mbetur në përfshatat e largëta të vendit, disa prej tyre pas dekada shtetëra larg shtëpive origjinale, u liruan zyrtarisht dhe ju dha e drejta të ktheheshin, të paktën në letër, në jetën qytetare normale. Por kthimi real, ai i jetës së vjetër, i shtëpive të konfiskuara, i karrierave të humbura, i viteve që nuk mund të riktheheshin, mbeti për shumë familje shqiptare, ndoshta edhe për atë të Haxhires, një proces shumë më i ngadalt e më i dhimbshëm se sa vetë çlirimi zyrtar nga statusi i internimit. Haxhi Leshi jetoi edhe 16 vjet të tjera pasi u tërhoq nga posti i tij zyrtar, duke parë me sytë e tij rënien e plot të sistemit që kishte shërbyer për gati gjysmë shekulli. Pa vdekjen e Enver Hoxhës në vitin 1985, pa shpërbërjen e Republikës Popullore Socialiste dhe fillimin e demokracisë shumëpartiake në fillim të viteve 1990, pa hapjen e arkivave, pa botimin gradual të dëshmive që zbuluan holësitë e errta të periudhës komuniste, ndërto edhe historinë e internimit të familjes së tij. Vdiq më 1 janar të vitit 1998, në një Shqipëri krejtësisht të ndryshme nga ajo që kishte njohur si i ri. Një Shqipëri që tashmë kishte filluar procesin e dhimbshëm të njohjes e të gjykimit të vetë të kaluarës së saj komuniste. Sot, në Shqipërinë demokratike, emri i Haxhi Leshit nuk mban asnjë rrugë të madhe, asnjë shesh qendror, asnjë monument publik të ngritur në nderin e tij, ndryshe nga disa figura të tjera të asaj periudhe që u rivlerësuan pjesërisht pas viteve 1990. Për shumicën e shqiptarëve të rinj sot, emri i tij mbetet i lidhur thjesht me faktin se kishte qenë kryetar formal i shtetit gjatë periudhës komuniste, një detaj historik i thatë, pa dramën personale që qëndron pas tij. Vetëm ata që kanë ndjekur nga afër punën e historianëve, që kanë studiuar dëshmi private e kujtime familjare të asaj kohe, e njohin këtë kapitull tjetër, shumë më të errët e shumë më njerëzor të jetës së tij. Kjo mungjes kujtese publike, ky harrim gjysmak që e ka mbuluar figurën e tij në dekadat pas rënies së komunizmit, është vetë ndoshta ironia më e madhe e jetës së Haxhi Leshit. Njeriu që dikur ishte fytyra e parë e shtetit shqiptar, që u shfaq në qindra fotografi zyrtare, që priti 10 delegacione të huaja, që firmosi qindra dekrete gjatë 29 viteve në pushtet, sot rrezikon të mbetet në kujtesën kolektive vetëm si një emër i thatë në listën e presidentëve formal të periudhës komuniste, ndërsa historia e vërtet njerëzore që qëndron pas atij emri, historia e gruas së tij të dëbuar, e djalit të tij të stigmatizuar, e familjes së shkatëruar në emër të besnikërisë politike, rrezikon të mbetet përgjithmonë në hije, e njohur vetëm nga një numër i vogël studiuesish e lecuesish të interesuar për anët më të errta të historisë shqiptare të shekullit 20. A e pa ai ndonjëherë veten si fajtor? A ndjen ndonjëherë pendim publik apo privat për atë që i kishte ndodhur gruas së djalit të tij? Këto pyetje mbeten pa përgjigje të sigurt, sepse Leshi, ashtu siç kishte bërë gjatë gjithë karrierës së tij politike, nuk la kur deklarata publike të gjata, kur kujtime të botuara, kur intervista të theluara që të na tregonin botën e tij të brendshme.
Ai mbeti deri në fund, edhe në heshtjen e viteve të fundit të jetës, po ai njeri i matur, i kujdesshëm, që nuk zbulonte kur më shumë se sa ishte e nevojshme. I njëjti njeri që kishte mbijetuar 30 vjet në majtë të pushtetit, pikërisht fal kësaj aftësie, për të mos u ekspozuar kur krejtësisht, as ndaj miqve, as ndaj armiqve, e siç e pam, as ndaj vet familjes së tij. Historia e Haqi Leshit e parë përmes këtij prizmi na vë përpara një pyetje që shkon shumë përtej kufive të Shqipërisë komuniste. Një pyetje që prek thelbin e asaj çka do të thotë të jetosh në një sistem totalitar. Sa nga humanizmi themi jemi të gatshëm ta ruajmë, kur çmimi i tij bëhet çdo ditë e më i lartë. A ekziston një pikë në rrethana ekstreme presioni e frike, kur çdo njeri, sado i fortë apo i respektuar, mund të gjendet i detyruar ose thjesht i gatshëm të sakrifikojë atë çka duket sikur nuk sakrifikohet kurrë, domethënë familjen e vet më të ngushtë? Dhe nëse po, ku qëndron kufiri mes viktimës që vepron në presion ekstrem dhe bashkëfajtorit që zgjedh vullnetarisht rrugën më të lehtë? Ka diçka thellësisht njerëzore, edhe pse thellësisht shqetësuese, në mënyrën si Haqi Leshi arriti të mbetet për 29 vjet, fytyra e qetë e një shteti që gjelonte nga dhuna e brendshme. Ndoshta pikërisht kjo aftësi për të shkëputur emocionalisht, për të mos u lidhur plotësisht me askënd e me asgjë, ishte qelësi i mbijetesës së tij të gjatë. Por çmimi i kësaj mbijetese, siç e tregon qartë historia e gruas së tij të internuar, nuk ra vetëm mbi supet e tij. Ra edhe mbi një grua që kishte dhënë 40 vjet të jetës së saj për një burr që, kur erdhi momenti i vështirë, zgjodhi ose u detyrua të zgjedh të mos e mbronte. Vetë fakti që kjo histori arriti të dilte në dritë vetëm dekada më vonë, nëpërmjet punës këmbëngulëse të historianëve e gazetarëve që kërkuan nëpër dëshmi gojore, nëpër kujtime familjare të mbetura gjalla, nëpër dokumente të shpërndara e të pjeshme, na thot diçka të rëndësishme për mënyrën si funksiononte kujtesa kolektive shqiptare gjatë e pas komunizmit. Regjimi nuk pati kur nevojë të fshishte me dhunë të hapur historinë e internimit të Haxhires, sepse e kishte fshehur tashmë që në rrënjë, duke mbajtur jashtë çdo dokumenti publik, jashtë çdo gazete, jashtë çdo fjalimi zyrtar. Ishte pikërisht ky lojheshtje institucionale, kjo mungesë e plot gjurmësh në arkivat publike, që e bëri të mundur për dekada të tëra që biografia zyrtare e Haqi Leshit të mbetej e paprekur, e pastër, plot vetëm me meritat e tij luftarake e me shërbimin e tij të gjatë shtetëror, pa asnjë përmendje të kapitullit më të errët të jetës së tij private. Ishin studiues si Uram Butka, të cilët punuan me dëshmitar e me pjesëtar të mbetur të familjeve të prekura, që arritën gradualisht të rindërtonin këtë histori dhe ta sillnin para publikut shqiptar në vitet që erdhën pas rënies së komunizmit. Puna e tyre nuk ishte lehtë, sepse shumë nga dëshmitarët e drejt për drejt kishin ndëruar jetë tashmë, sepse dokumentacioni zyrtar mbetej pa plot apo i klasifikuar, dhe sepse vetë pasardhësit e familjeve të prekura shpesh preferonin heshtjen edhe pas rënies së regjimit, të lodhur nga dekada të tëra frike e stigmatizimi që kishin mësuar t'i shoqëronte çdo bisedë të hapur për të kaluarën. Duhet theksuar gjithashtu se rasti i Haqi Leshit nuk qëndroni i izoluar në historinë e komunizmit botëror. Në shumë vende të tjera që kaluan nëpër përvoja të ngjashme totalitare, nga Bashkimi Sovjetik i epokës staliniste te vendet e tjera të Evropës lindore, ka dëshmi të shumta për njerëz të lartë të pushtetit që u detyruan ose zgjodhen të distancoheshin publikisht nga bashkëshortë, fëmijë apo prindër të stigmatizuar për të ruajtur vetë nga rënia politike. Ajo që e bën rastin shqiptar veçanërisht të dhimbshëm është shkala e izolimit të vendit, mungesa thuajse totale e çdo zëri të jashtëm që mund të kishte ushtruar presion apo vëmendje ndërkombëtare mbi raste të tilla, dhe kohëzgjatja e jashtëzakonshme e heshtjes që pasoi, e cila zgjati praktikisht deri në ditët tona. Sot, kur shikojmë fotografitë zyrtare të asaj kohe, ku Haqi Leshi shfaqet gjithmonë me atë buzëqeshje të matur, gjithmonë pranë udhëheqësve të tjerë të lartë, gjithmonë i qetë, i palkundur, është e vështirë të mos mendojmë për atë grua që në një mëngjes vjeshtë të vitit 1976 mbushte një valiqe të vjetër, duke ditur se po largohej jo vetëm nga shtëpia e saj, por edhe nga jeta që kishte njohur për 40 vjet radhazi. Ajo grua, Haxhiria, mbetet një prej atyre figurave të heshtura, të fshehura pas kronikave zyrtare të historisë shqiptare, viktime dyfisht, e pare regjimit që pushkatoi vëllezërit e saj, e dyta e vet burrit që dikur i kishte betuar besnikëri e dashuri. Kjo është në fund të fundit mësimi më i thellë dhe më i dhimbshëm që na lë kjo histori, se pushteti, kur bëhet qëllim në vetvete, mund të kërkojë çdo gjë si haraç,
madje edhe atë çka e bën njeriu njeri, do me thënë dashurinë e tij për ata që ka pranë. Dhe se historia, edhe kur i mbulon me heshtje ngjarjet për dekada të tëra, në fund gjen gjithmonë mënyrën për të nxjerrë në dritë të vërtetën, qoftë edhe shumë vite pas vdekjes së atyre që i krijuan atë të vërtetë me duart e tyre. Haxhi Leshi mbeti në histori si njeriu që mbijetoi gati gjysmë shekulli në majtë të pushtetit shqiptar, pa u prekur kur nga spastrimet e mëdha. Por historia e vërtet, ajo që dëshmitë e mëvonshme na kanë zbuluar gradualisht, na tregon se ai mbi jetim pati një çmim shumë më të lartë e shumë më personal se sa mund ta tregonte çdo dokument zyrtar i asaj kohe, çmimin e vet familjes së tij. Kur mendojmë sot për njerëzit që kanë jetuar në regjime totalitare, kemi prirjen të gjykojmë shpejt e me siguri të plot, të vendosim me lehtësi vija të qarta midis viktimave e fajtorëve, midis atyre që meritojnë dëmshurinë tonë e atyre që meritojnë dënimin e kujtesës historike. Por historia e Haxhi Leshit e gruas së tij Haqire na kujton se realiteti njerëzor rrallë ndahet kaq thjesht. Ai vetë ishte njëkohësisht instrumenti një sistemi shtypës që kishte ndihmuar ta ndërtonte që në ditët e para të pushtetit dhe potencialisht viktim e po atij sistemi, i shtrënguar nga rrethana që sot, nga larg, na duket e vështirë të imagjinojmë plotësisht. Gruaja e tij, Hashirja, ishte viktimë e pastër, e dënuar 2 fish, një herë nga regjimi që pushkatoi vëllezërit e saj, e dyta nga vetë burri i saj, cili do qoftë shkalla e vullnetit apo e detyrimit që e shtyu drejt atij vendimi. Kur vizitorë të huaj apo shqiptarë të rinj sot shkelin në ish fshatrat e internimit, në ato zona të harruara të Shqipërisë ku dikur mijëra familje jetuan vite të tëra në mbikëqyrje e privim, rrallë dinë se sa histori si e Hashires mbeten ende pjesërisht të errëta, pjesërisht të pathna deri në fund. E megjithatë është pikërisht detyra e kujtesës historike e atyre që tregojnë këto histori sot, t'i nxjerrim nga heshtja, t'i vendosim përballë dritës, jo për të gjykuar me lehtësi njerëz që jetuan në rrethana ekstreme, por për të kuptuar plotësisht çmimin e vërtet që një sistem totalitar mund t'ia kërkojë çdo njeriu, qoftë ky edhe njeriu që ulet në karrigen më të lartë formale të një kombi. Ka edhe një kënd tjetër shikimi që vlen të përmendet përpara se ta mbyllim këtë histori. Atë të vet brezit të sotëm. Atij brezi shqiptar që sot ka moshë të pjekur, që ka lindur apo është rritur pikërisht në ato dekada të fundit të komunizmit dhe që mban ende në kujtesë, qoftë edhe fragmentarisht, atmosferën e frikës e të kontrollit që përshkruam gjatë gjithë kësaj historie. Për ta, emri Haxhi Leshi nuk është thjesht një zë në një libër historie, por pjesë e një bote që e njohën vetë, direkt apo tortorazi, nëpërmjet prindërve, gjyshërve, fëmijëve që dikur u prekën në shkallë të ndryshme nga i njëjti sistem internimesh e dënimesh kolektive. Për këtë brez, historia e Haqires nuk është një kuriozitet historik i largët, por një jehon e drejt për drejt e asaj çka kishte mundësinë t'i ndodhte pothuajse çdo familje shqiptare të asaj kohe, në varësi vetëm të një rrjedhe rastësore ngjarjesh, emrash e lidhjesh fare fisnore, që askush nuk mund t'i kontrollonte plotësisht. Le ta mbyllim pra këtë histori me pyetjen që ndoshta meriton më shumë reflektim se çdo përgjigje e gatshme. Nëse do të ishit ju, në atë mëngjes vjeshte të vitit 1976, me gjithë peshën e 23 viteve që kishit kaluar në majtë të pushtetit, me gjithë frikën e mësuar prej dekadash për çdo lëkundje, çfarë do të zgjidhnit? Dhe, edhe më e rëndësishme, çfarë do të doni që historia të mbante mend për ju, 20, 50 apo 100 vjet më pas, postin që mbajtët apo njeriun që ishit gati të braktisnit për ta mbajtur atë post.